Qytetare, vazhdoni duke e shkelur rregulloren përsëri. Tani fliste ministri dhe nuk ja ndërpret kohën, megjithëse e mbaroi për procedurë dhe ne në momentin që na kalon koha më një herë ne ndërprisni. Pra vazhdoni në shkelet rregullores. Për hetimi i 24 deputetëve me urdhrin tuaj provoi atë që ne dyshonim që në fillim që largimi i Zojës Nikola nuk ishte se ishte e smur, por e detirua që t'jepte dorheqen sepse dira ma donte një ushtar si puna juaj të vijë aty në krye dhe të largonte preshtonte 24 deputet në kundërshtim me rregulloren, preshtonte 24 deputet me 46 dit. Ne jemi përfaqësues të qytetarëve cilët na kanë votuar dhe ju na preshtuat sepse morët urdhër drejt për drejt nga Edirama për të penguar fjallën tonë. Pra, keni në ditët e para, sa po jeni ullë në atë karike, keni marrë një vendim për të mos batuar vendim në gjukatës kushtetuse. Keni rëzuar rendin kushtetus në Shqipëri. Keni preshtuar 24 deputet, pra vetëm e vetëm për të mbyllë gojen opozitës, sepse ju intereson të ktheni në diktaturë. Prandaj, ju zoj jeni kryetare kuvendit për gjithë deputetet dhe nuk jeni kryetare e që keni shkuar atje pa varsi që ju ka quar e dirama dhe unë do t'ju bëj thirje të zbatoni rregulloren sepse parlamenti është një vend ku bëhet debat. Parlamenti është një vend ku diskutohet për interesat e qytetarëve shqiptar pa varsi se ju nuk u interesojnë mo qytetarët, u interesojnë vetëm karrikja e kryeministrit. Ne nuk do të lejojmë dhe do të bëjmë gjithçka, jo vetëm këtu, por në të gjitha mënyrat, format dhe metodat demokratike që në Shqipëri fjala e lirë të jetë një fjalë që përcjell hallet, shqetësimet e qytetarëve shqiptar. Dhe jo ta kthejmë vendin në diktaturë. Ne do të kërkojmë zgjedhjet lira të ndershme sepse ju bashkë me Diramën keni ardhur në pushtet me grupet kriminale, vazhdoni të drejtoni me grupe kriminale dhe mendoni që ta merrni pushtetin me grupe kriminale. Prandaj do të lutesha shumë që kjo sallë duhet kthehet në një sallë debati dhe jo në një sallë censure që ju sekretarja e kuvendit t'i bllokoni fjalën deputetëve të opozitës. Faleminderit.